Denis Golubovci, 23 vjeçar nga Komrani, është duke vuajtur nga një sëmundje shumë e rëndë në tru. Ai ka nevojë që dërgohet jashtë vendit për shërim mjekësor. Të gjithë të interesuarit për ta ndihmuar Denis Golubovcin mund ta bëjnë duke dërguar para në llogarinë përkatëse bankare. Të dhënat me të holësishme rreth këtij rasti mund t'i gjeni në portalin parrotlla.net. Sekretari i Shtetit për punë të jashtme të Britanisë së Madhe Boris Johnson do të qëndrojë sot në Kosovë për vizitë një ditëshe. Ai fillimisht do të pritet në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës Adem Jashari nga ministri i punëve të jashtme Enver Hoxhaj e më pastaj do takohet edhe me kryetarin e kuvendit Kadri Veseli. Përndryshe të vizitës së tij, kuvendi i Kosovës do të mbajë një seancë solemne në të cilën Johnson do t'i adresohet deputetëve. Shefja e BE-s në Kosovë, Natalia Apostolova, thot se nëse zgjedhjet e parakoshme janë vullneti dhe dëshira e popullit në Kosovë, atëherë do t'i mbështesin ato. Sipas saj, Bashkimi Evropian do të mbështesë çdo proces demokratik, mirëpo Apostolova bëri thirrje për kujdes rreth kësaj ideje për shkak se rruga sipas saj nuk është e qartë momentalisht. Ministri i Arsimit në Shqipëri njoftoi se sot mësimi do zhvillohet normalisht në të gjitha shkollat e vendit. Procesi mësimor u ndërprer ditën e djeshme me kërkesë të Ministrisë së Brendshme si pasojë gjendjes së rëndë të krijuar nga rreshtet e dendura të shiut në pjesën më të madhe të Shqipërisë. Mijëra amerikanë dje dolën në rrugë për të protestuar kundër zgjedhjes së Donald Trump si president i SBA-ve. Në Boston, Filadelfia, New York, Washington, Chicago dhe në Bregun Perëndimor, protestuesit qëndruan deri në orët e vona në sheshet kryesore. Kjo është hera e parë në historinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës që zgjedhja e një presidentit pritet me protesta. Sulmuesi Albert Bunjaku nuk i është bashkuar përfaqësuesës së Kosovës në futboll për ndeshjen kundër Turqisë që do të zhvillohet të shtunën në Antalya. Sulmuesi me më së shumti përvojë te Kosova është ftuar nga seleksionuesi Albert Bunjaki, por ka vendosur të qëndrojë në Zvicër pasi thotë se po i bëhet padrejtësi nga trajneri. Për këto dhe të tjera informacione, klikoni në gazetën online parrotlla.net. Miropafshim.